titull kryesor të gazetave e martë 16 dhjetor 2014, Gazeta Panorama. Kamerat në baste, bitraj 2 milion dolar, skedina gjatë botrorit. Prokuroria gjen prova në loto për periudhën qershor-korrik 2014, i akuzuari për vjedhjen e bankës shpenzoi 200 milion lek. Unë jam një funeral i gjallë, familja boton poezitë Oldashit me parathënit të dritrojit. Botohet libri me krimet e fundit të politikanit të ndar nga jeta, dritroj pse shkrova parathënjen. Vendimi 7-2, kushtetuesja rrëzon PD-n për hartën e re. Ndarja me 61 bashki, Basha spranojmë hartën e pazareve. Kuvendi ndryshon ligji i administratës 15% e drejtorëve nga jashtë shërbimit. Lista e Aluiznit legalizimet emrat e 260 përfituesve në Vlorë. Kodi rrugor, gjobat e reja për semaforët hiqen makinat me timon anglez. Kryeministri kinez miqësia me Shqipërinë si vera, sa më e vjetër aq më e mirë. Pasojat e vendimit të kushtetueses, bunkart dhe antishtetart, zero tolerancë ndaj qeverisë. Gazeta Shekulli, ndërtimet pa leje, 8 vite burg, ndryshimet ashpërsojnë masat në kodin penal, i nuk kalon të Ministria e Brendshme, ndryshimet të kuvend, burg edhe kush ndërton pa leje në tokën e ti. Titujt dhe aktet e pronësisë mbi tokën, socialistët kritikojnë ministrin. Takimi, amerikanët ndërmjetësojnë ngërçin mes opozitës dhe majorancës. Luani që i duhet Shqipërisë. Jashtë ligjit makinat me timon anglez 30.000 lek për semaforin e kuq. Rekursi, prokuroria kundër gjykatës së apelit për vendimin ndaj drejtandajtit. Forumi, Kina forcon lidhjet me Europën qendrore dhe lindore. Vendimi, zgjedhjet vendore në 21 qershor me hartën e re. Aneta Kikino, librezën e bleva në rrugë po pres ta firmos. Protesta vazhdon prerja e pemëve poshtë digës së liçenit artificial. Gazeta Shqiptare, 55 zonat informale, Aluizni zbart hartën e Tiranës. Legalizimet përcaktohen sipërfaqet, kryeqyteti ka 7411 hektar. Artan Lame, brenda marsit 2015 legalizoi 25.000 ndërtime. Hipotekat Ilirian Muo, digitalizim pronave të regjistruara, Soni Laqato e AKKP-s kemi probleme në bregdet. Burg për ndërtim pa leje, Ministria e Drejtësisë, Qeveria ligji pa qartë. Drejtoresha e kodifikimit kundër, Fejlaj Nasip Naço e votoi. Bojkoti i PD-s, zyrtari i SBA-s mbledh në darkë 6 deputet, bumçi jo negociata për vendimin tonë. Kushtetuesja OK Territorit Lulzim Basha nuk e njohim. Shiti pronën e 87 vjeçares për 800.000 euro arrestohet. Nuk u ndalova maskave me qelluan me Kalashnikov, 25 vjeçari thyen xhamat e makinës. Tregu i lodrave i pasigurt, specialisti ja situlueni. Ricertifikimi emrat e 4.000 mjekëve që kanë plotësuar kreditet. Rufet bie mbi popullin, shtet ligjor por jo me dy standarde. Shqiptarja.com ja kush merr paratë e gjyqjeve, publikohet lista e plotë e personave dhe subjekteve që do të marrin detyrimet financiare që shteti nga ndaj atyre nga vendimet gjyqësore që ata kanë fituar. Deri tani qeveria ka alokuar 27 milionë euro për shlyerjen. Kushtetuesja rrëzon PD-n vendore të 2015-s me 61 bashki. Gati marrveshja Darka e Dashbën bashkë në tryezë PS e PD. Tenderi digitalizimi i RTS-s kompanie suedeze shkon në kushtetuese. Investimet 4 vende të BE-s, FMN e Berzh ankohen për ecet vendor. Shkodër bypassi e historia e dështimit të projektit. Ilir Meta, kthimi i opozitës në parlament varet nga doktori. Kreu i kuvendit, guvernatori i Bankës së Shqipërisë duhet jetë emër bindës dhe i njohur publikisht. Mjekët e rinj kontrata me gjoba e afat kohor të detyruar. Lulushi si filmi pa zë. Hapja e dosjeve shqiptarët më me integritet. Fantazi prej farmacisti. Gazeta Dita. Kush do ta presë Ramën në Prishtinë, portreti pa autorizuar i Isa Mustafës. Dritë mbi anën e mjekut të karrierës së kryeministrit të ri të Kosovës, cili është rrugëtimi i këtij aparatçiku të rrallë të regjimit serb. A mund të jetë ai pala përballë Tiranës zyrtare kur në vizitën e Ramës u çua e doli nga salla e kuvendit? Kushtetuesja rrëzon PD-n, Basha kurse njohim ndarjen e re. Ekonomia, ca gjëra që qeveria nuk i thot. Drapër që kanë i ri quhet pinc papagall. Fethullah Gülen ju rrëfej Erdoganin. Durrës 540 dosje të tjera pronash përfituesit. Gazeta Tema, investigimi rruga e myslimanëve shqiptar drejt xhihadit në Siri. Ndarja e re territoriale, gjykata kushtetuese rrëzon ankesën e PD-s. Kush ndërton pa leje nga 1 deri në 8 vjet burg? Bosnjë-Hercegovina bllokon antarësimin e Kosovës në A5. Niko Peleshi mbi qytetin e vjetër, Arbana Xhara bac po ikin. Silvi Mateli, a është me të vërtet Kina fuqia e parë ekonomike botërore? Makinat me timon anglez nuk do të lejohen më në Shqipëri. Antena brenda familjes, Kunati fillon konsultimet për hyrje në parlament. Rrëfehet Armina, ja detajet e lidhjesime me Shkëlqenin. Gazeta Shqip, kushtetuesja vulos ndarjen e re, votim 7-2 kundër ankesës së PD-s për reformën territoriale, Rama përshëndet vendimin, Basha bën thirrje për protesta, nuk do ta pranojmë kurrë, Çuçi gati ndërhyrja në kodin zgjedhor. SBA ul në një tryezë PD-n dhe PS-n, admirimi për ata që din të prodhojnë lajm. Britmë përpyet nga logoraja në Alpe, bitraj 2 miliard lek baste gjatë botrorit.
Nis kontrolli i kablorëve nga AMA. Gjykata e Shkodrës aty ku liria kushton 5000 euro. Braçi akuzon administratën e kuvendit. Tiranë FSLSI përplasen për kreun e ZRPP-s. Koncesionet e naftës pagesë me para në dorë. Urdhër për shkarkimin e psikologëve në shkolla. Shorti për përgatitet Bayernin dhe Realin, tri super sfida në fazën e 1/16. Gazeta Mapo, Inuk i kalon Tahirit, senatorët e PS-s kundër urdhrit të Ramës. Guvernatori i ri, Meta, Seko dhe emrat e tjerë që na ofroi Nishani nuk ishin bindës. Dalai Lama, nuk mjafton feja, duhet një etik laike. Ligji i ri, tokat e ndara më 7501, 2 vjet kohë për të marrë tapit. Kushtetuese voton 7/2, zgjedhjet e 21 qershorit me hartën e re territoriale. Kush qëndron pas arrestimeve të Erdoganit, Komisioni i Vërtetës dhe i Pajtimit, elosh mos kuptimit, skandal në gjykatë në Shkodrës 5000 euro për të fituar lirin, burg për ndërtimet pa leje, naça kundër ligjit pasi e voton në qeveri, Europa lindore toka e premtuar për investimet kineze. Koha jon, opozita përgatitet për destabilizimin e vendit, Bosnia dhe Serbia kundër Kosovës, Bushati është në interes të rajonit të bashkëpunojmë. Kryeministri kinez me Shqipërinë miqësi tradicionale thellojnë bashkëpunimin. Bojkoti, komisioneri BE-s apel PD-s, debatet bëhen në kuvend. Alkrom do të hapte 3 fura për të prodhuar ferrokrom, Mal Berisha si u shpëtuan hebrejt në Shqipëri. Hashim Thaçi feston një vjetorin e tij në Facebook. Sali Berisha dhe miqësia e tij me kryeministrin hungarez Viktor Orban, familja e presidentit Obama në radhë për të përqafuar me Rita Orën. Zëri i popullit, gjykata kushtetuese okay reformës territoriale, zgjedhjet në 21 qershor, Rama vuloset reforma historike. Japet rrugë riorganizimit rrënjësor të territorit të shërbimeve, Çuçi vjon puna për konsolidimin në 61 bashki. Miratojnë ndryshimet në kodin rrugor, Shalci gjobat ulen në 20-30.000 lek. Rama falenderon paguesit e rregullt të energjisë, qeveria do bëj gjithçka që të keni shtetin dinjitos që ju meritoni. OSHE ultimatum vendorëve debitor, shkarkim drejtuesve që nuk paguajnë faturat. Rilindja demokratike, revolta gati të shpërthej, nga jugu në veri, nga lindja në perëndim, shqiptarët janë braktisur nga kjo qeveri. Taksat i ka rritur, çmimet e naftës i ka rritur, po përgatit të rrisë çmimin e energjisë. Basha 70.000 firma u depozituan dje për referendume lokale, harta e pazareve e papranueshme, harta që legjitimon pushtetin e pakicës, ekspansion kinez në lindjet e Europës, Ministri Energjetikës 3 muaj e papaguar faturat e energjisë, 8 gardianët e shkarkuar për energjin nuk janë debitor, maska terror në Korç grabisin me armë 9 milionë lek në kazino, Nishani dekreton 21 qershorin si datën e zgjedhjeve. Ne do ju rezervojmë bive fatin e etërve të tyre. Gazeta Integrimi, intervista, Ilir Meta, marrveshja PSLSI strategjike, jo thjesht legislative, por në funksion të zhvillimit. Zgjedhjet vendore u vendosën më 21 qershor, shqiptarët drejt kutive për të zgjedhur drejtuesit e tyre. Presidenti Bojar Nishani dekretoi 10 ditën e zgjedhjeve lokale do të mbahen më 21 qershor. Thomas K. Yazdegerdi, takime me presidentin dhe deputetët e PS-s për zgjidhjen e ngërçit parlamentar. Gjykata kushtetuese lënë në fuqi ndarjen e re administrative rrezon ankimimin e opozitës. Kryeministri Edi Rama dhe ministri i bujqisë në Maminas panaritin mbështetje fermerëve. Komisioni ligjeve miraton në parim projekt ligjin për gjykatën e lartë dhe në punësin civil. Lazimi të gjitha pagesat për doganën do të bëhen online nëpërmjet postës. Viti 2015 rruga e durr për bujqësin shqiptare, influenca e BE-s në Ballkan përballë rrezikut rus. Gazeta 55, opozita pranon ndarjen territoriale, Rama është pronar i Shqipërisë. Uçedra nis të presë ujin në gjak me shqiptarët. Krimi komunist i 27 gushtit 1943 në disa fakte. Gazeta Sot, Nishani dekreton zgjedhjet pas shuplakës së gjykatës kushtetuese, deputetët e PD-s ulen në tavolinën amerikanëve për të mos djegur rrogat. Negociata intensive për hyrje në parlament në 24 dhjetor. Mbledhja me dyert të mbyllura, Rama do marrin borxh pa pyetur parlamentin, Xhafaj nuk i miratojmë ligjet me 84 vota pa konsulencë ndërkombëtare. Ilir Meta, Bujar Nishani më hodhi në tavolinë 6 emra për guvernator. Asnjë nuk ishte bindës, ja kriteret për kandidatët për 61 bashkit. Ndryshon ligji, deputetët i kërkojnë Aritës të fusë gjithë administratën në provim, fund rekrutimeve të dyshimta. Xhafaj, Majko dhe Fino kundër qeverisë për tokat bujqësore dhe ndërtimet pa leje, duan strategji dhe statistika. Policia bashkiake në drejim të paditur tregu i rrobave zapton sheshet dhe trotuaret. Ngjela ja pse Saliu dhe miqtë e tij shpëtuan nga komisionet Mezini dhe Bezhani, si ndryshoi statuti i PD-s për t'i hapur rrugë komunistit Berisha. Kristaq Mitro pse zgjodha anarkinë dhe makutrin ekonomike politike për të rikthyer filmin pas 24 vitesh. Tirana Observer, skandalin e gjykat 5000 euro për të fituar lirin. Kryemadhi për Bashkinë e Tiranës, Meta nuk mohon kandidimin. Basha nuk do e njohim hartën territoriale kushtetuese rrezon PD-n, Shqipëria me 61 njësi vendore. Njëri i vitit java finale e anketës ja kush janë kryesuesit, dy bukuroshe të Vëklan dhe Turjan Hyska prezantues të festivalit në RTS. Gazeta Telegraf, KQZ relike e së kaluarës politike. PS-në Elbasan ka mbetur pa kryetar.
10 deputetë të opozitës dhe të opozitës sollën hapat e parë për rikthimin e PD-s në parlament. Nasip Naçon e përfaqësues të BE-s sot në Berat për të bërë realitet reformat në drejtësi. Ritestimi i mësuesve me vlerësi nga fabrikantët e diplomave ogur i zi për të ardhmen në shkollës. Fletish deputeti i PS-s Marko Bello në demokraci nuk mund të qeverisësh me veprime arbitrare selektive dhe me burgje. Rama dhe Meta injorojnë bashkëpunimin dhe duan parlament pa opozitën. Gazeta Standard. Ndryshimet në kodin penal, kush ndërton pa leje rrezikon 1 deri në 8 vite burg, rastet e pronës publike dhe private. Propozimi zyrtar, ndryshimet e plota të kodit rrugor nga gjoba e pezullimi patentës tek sistemi pikëzimit. Prona dhe legalizimi, lame, i mbyllim në vitin 2017, qato reform që do t'i japë zgjidhje kompensimit. I nuk kalon të Ministria e Brendshme, deputetët s'ka kontroll të cilësisë në ndërtim, ironia e Finos, bashkoni dy ministri për ta hirin. Panorama Sport, Duro, Partizani e Tirana janë të vetmet pa aleanca. Duhet gare barabart, por vetëm ne nuk bëjmë marrëveshje. Kënaqen Reali dhe Bayerni, Juventusi do akmarrje. Dritet Barcelona luan me Cityn 3 ditë para El Clasicos. Nga Allegri te Pep ja reagimet për shortin. Tirana, baka ironi me të kuqt, një derbi nuk t'jep titullin. Flamurtari, receta e Axhiut ja si fitohet në Korçë. Propozimi, ligji antidoping zbardhet gafa e kokshit. Festa e Lazios, Berisha zbulon partneren. Dyor Giro në Tiranë, në fund nuk luhet prej policisë. Itali, bind Interi triumfon kundër Kievos. Gazeta e Sportit, 8 super sfidat. Baka i thumbon Partizanin, festuan si kur fituan titullin. Trajneri Duro, Vllaznia s'ka sekrete, ne duhet fitojmë pa tjetër. Flamurtari Muzaka, kam respekt për Skënderbeun për do ta mund. Skënderbeu, korçarët akuza për gjyqtarin Jorgji, Radas nuk kishte faj. Zikaltrit, Interi fiton dhe Kievos, Kovacic e Ranokja mjaftojnë.